Pse vini miq, mirë se vini në programin People, një ente e cila gjithmonë e ka tërhequr vëmendjen tek aktualiteti politik, por nuk do të jetë kështu, do të ndalemi sigurisht tek dita, fillimi i ditës së sotme, një marshim dhe një protest i cili shkon në portat e Ministrisë së Arsimit pikërisht për rastin e Martin Canit, 14 vjeçari i cili doli nga shkolla dhe nuk u kthyet dot në shtëpinë e tij, në banesën e tij. Familja e ka qarë dhe ka vuajtur sigurisht për këtë dhimbje, madje e ëma e Martinit ka dërguar një mesazh i cili është lexuar pranë protestuesve, pra është lexuar mes protestuesve pikërisht edhe për të falendëruar ata, por dhe gjithë personat të cilët kanë qenë prezente dhe i kanë dhënë ndihmën në fakt në momentet e tij të fundit. Do ndalemi pak te kjo ngjarje për ata të cilët kanë dalë për të marshuar, për protestuar dhe pse kjo protestë është e rëndësishme në këto momente, një protest e cila thashë edhe më parë ka shkuar në portën e Ministrisë së Arsimit, ku është kërkuar edhe dorëheqja e ministres. Megjithatë, unë do doja që të ndalesh edhe pak tek mesazhi që është lexuar ditën e sotme nga nëna e Martinit, ku mirë kuptohet edhe për shkak të dhimbjes dhe vështirësisë, sidomos në këto ditë të tmerrshme, e cila ka bërë çdo të madhe të vogël që të qajë çdo shqiptar, edhe që nuk e kanë njohur vetë Martinin personalisht, por nëpërmjet raportimit dhe historisë duket sikur ka qenë pjesë e familjes së gjithë secili dhe Martini mund të ishte fëmia i gjithkujt, edhe ju që jeni duke na ndjekur në këto momente. Prandaj është e rëndësishme që të ndërgjegjësohemi dhe të protestojmë. Ajo ka shkruar nëpërmjet Kristinës, një tjetër person i cili ka qenë në protestë, se një mesazh i ndjer nga mami i Martinit në pamundësi për t'ju bashkuar suportit tuaj të madh. Nuk mendoj që ka fjalë që e përshkruan këtë dhimbje që na ka lënë pas një boshllëk dhe që nuk do të mbushet kurrë. Falenderoj të gjithë popullin shqiptar, anën mban dhe FSHF-n për praninë dhe mbështetjen në këto momente të vështira. S'di sa mirënjohëse mund të them që jam për ato që u gjenden aty Martinit në momentin e tij të fundit. Ju falenderoj nga zemra. Martini ishte i mbushur me ëndra edhe jetë i amorën të dyja, si nën që i amuroj nga thellësia e shpirtit që askush mos u sprovoft me një dhimbje të tillë. Respekte Florina dhe Angel Cani. Mirë, kjo ka qenë në fakt mesazhi që është lexuar ditën e sotme në protest. Do të jemi me tre miq aktivist gjithashtu, të cilët do të ulen tryezën e programit për diskutuar për këtë ngjarje, dhe jo vetëm, por edhe për protestën e sotme. Ndërkohë, në pjesën e dytë duket se ngjarjet e kronikës vazhdojnë, por këtë radhë vjen nga një zonë pranë qytetit Studentit, qytetit të Nxënësve, ku duket se një i ri 20 vjeçar është plagosur. Një tjetër ngjarje që patjetër ka drithjet e saj, do të kemi një studente e cila do ta tregojë diçka më shumë dhe të ftuar në program për të folur pikërisht për këtë moment. Këto janë dhe pamjet në fakt nga zona e qytetit Studentit, pranë një kafeneje ka ndodhur edhe ngjarja. Megjithatë, detajet do kemi mundësinë t'i kuptojmë më shumë në pjesën e dytë. I plagosur është Aron Demiraj, vetëm 20 vjeç, dhe pas konfliktit me Aidin Ajvazi, 19 vjeç, në një rrugicë të kësaj zone, duket se ka shkuar në një fast food për të marrë edhe ndihmën e parë. Ndërkohë, në pjesën e tretë do të ndryshojmë totalisht atmosferë. Sot në fakt, edhe pse është një ditë dhimbje, për Euronews-in është një ditë feste, sepse ky televizion mbush plot 5 vjet. 5 vjet të cilat janë përpjekur dhe janë bërë, janë kthyer në një mision të vazhdueshëm për sjell të gjithë ju, tek gjithë ne, patjetër, të cilët kërkojmë që të shfletojmë lajmin e fundit, por jo vetëm, atë lajmin i cili sjell të gjitha mendimet, të gjitha opinionet, të gjitha këndvështrimet e nevojshme mes ekspertizës, po dhe qytetarit të thjesht, për të qenë pjesë e programit, për të qenë pjesë e televizionit, e ekranit, dhe për dhënë mendimin e sinqert. Nga programet e informacionit e deri tek programacioni i vazhdueshëm i Euronews-it, që sot mbush plot 5 vite, do ta mbushim studion ton me të gjithë miqë dhe kolegë, të cilët kanë qenë që nga dita e parë, ku do të ndalemi patjetër edhe tek momentet e tyre të bukura, por edhe të vështira që në këto 5 vite Euronews-in duhet themi e kanë shoqëruar, ashtu siç kanë shoqëruar edhe çdo shqiptar, dhe në fakt le të shërbej kjo ditë edhe për t'ju falendëruar ju që i keni besuar logos ton për besueshmërinë e lajmit, sepse kjo është shumë e rëndësishme, sidomos në epokën e real dhe fake news. Mirë, do doja që ta nisja në fakt programin, le të filloj me siglen ashtu siç e takon gjithmonë programit People me mua Florgjinin dhe ulemi për të diskutuar. Sigurisht që kjo protest ka patur edhe simbolikat e saj, ashtu siç e prezantova edhe pak më parë, një marshim qytetar, një protest e tillë për 14 vjeçarin Martin Cani, i cili u qëllua me përvdekje në fakt nga bashkëmoshatari i tij,
Mario Përleshaj. Ka qenë një ngjarje shumë e rëndë, një ngjarje që ka ngritur të gjithë qytetarët mes shumë pankartave dhe bojrave të kuqe të cilat janë hedhur në asfaltin para Ministrisë së Arsimit në rrugën e Dibrës në shenjë proteste pas vrasjes së 14-vjeçarit Martin Cani. Me pankarta në duar, me mesazhe për institucionet, shoqërinë, por edhe për 14-vjeçarin e vrar, qytetarët në fakt kanë kërkuar drejtësi dhe siguri. Unë e lexova edhe pak më parë në fakt mesazhin e nënës së Martinit, e cila mes dhimbjes, por për të dhënë edhe një mesazh dhe për të falendëruar të gjithë qytetarët që janë bërë bashkë, ajo e ka dërguar mesazhin e saj, i cili është lexuar nëpërmjet mikrofonit të protestuesve. Por për të bërë edhe një përmbledhje, Martin Cami ka humbur jetën mes ditën e 18 nëntorit, pasi u qëllua me thik në zemër nga bashkëmoshatari i tij Mario Përleshaj. Ngjarja e rëndë ka ndodhur pas një konflikti mes dy të miturve që ka degraduar në përdorimin e thikës. Mario Përleshaj duket se dyshohet se ka qenë në klasën paralele me viktimën, në moshën në shkollën 9-vjeçare Fanoli. Konflikti mes të miturve raportohet se ka nisur në oborrin e shkollës, ndërsa ka agravuar më pas edhe jashtë ambienteve të saj. Autori ka nxjerr thikën dhe ka qelluar mbi 14-vjeçarin Martin Cani, ndërkohë nga ana tjetër, kemi patur edhe çfarë ka raportuar, për çfarë ka thënë edhe Mario në hetuesi, pra në bisedën me prokurorët pikërisht për këtë çështje. Do të jetë një vendim aspak i lehtë edhe për gjyqtarët, sepse gjykohet një 14-vjeçar, megjithatë nuk është vetëm gjykimi një individi, por këtu është gjykimi i gjithë shoqërisë. Do ta diskutojmë me Sidorela Vatnika, një aktiviste, mirësevjen. Denada Kola, gazetare, kolege, mirësevjen. Edison Lika, aktivist, gjithashtu mirësevjen. Si mund ta quajmë protestën e ditës së sotme? Ishte një protestë që kishte ndërgjegjësuar mjaftueshëm qytetarë, Sidorela, kënd vështrimin tënd? Në gjykimin tim, protesta ishte gjë e natyrshme që mund të ndodhte sot. Për fat mirë ne ja dolëm që ta dhimbjen, dëshpërimin, ta kthejmë në një reagim, çka shpesh herë nuk e kemi parë të ketë ndodhur në raste të tjera të ngjashme. Dhe unë jam e lumtur që sot kishte ai shumë prindër, nxënës, fëmijë, shok, shoqe, profesionist fushave të ndryshme, të cilët shqetësimin e tyre, frikën e tyre ditën ta kthejnë në një reagim, i cili është reagim ndaj institucionit, reagim ndaj institucioneve për të mbajtur përgjegjësi. Ndaj Ministrisë së Arsimit në këtë rast? Konkretisht ndaj Ministrisë së Arsimit, sepse për ne është një zinxhir i tërë institucioneve që ka dështuar që të funksionojë. Por në këtë rast, ashtu siç kishim shkruar edhe në pankartë, institucionet të cilat kanë qenë të papërgjegjshme dhe që nuk e kanë bërë punën e tyre si duhet, kanë sjell fatkeqësisht viktimën e 6 për këtë vit, që ishte rasti i Martinit. E qartë. Denat, si e ke parë ti protestën e sotme? Unë shoh shumë më gjerë se sa mbajtje e përgjegjësisë një institucioni apo të disa institucioneve. E shoh shumë më gjerë se sa diskutimi për gjetur një fajtor sot pas një ngjarje të rëndë, për fat keq të përsëritur. Unë mendoj që jemi të gjithë pak fajtor për atë që ndodh, jo vetëm në rastin e Martinit, në rastin e Stevenit, një djalosh vetëm disa kohë më parë punoi si një media i cili humbi jetën në të njëjtat rrethana, edhe aso kohë pati reagim, kemi të njëjtën situatë. Nuk mendoj që duke gjetur zgjidhjen e shpejtë dhe duke drejtuar gishtin vetëm diku, ne do arrim të gjejmë një zgjidhje të dalim nga kjo situatë ku ndodhet shoqëria. Mendoj që të gjithë janë përgjegjës nga pak, secili tek shtëpia e tij, nga mënyra se si ne edukojmë fëmijët, nga mënyra se si ne sillemi me tjetrin, nga mënyra se si ne pretendojmë. Pra ti jesh më gjerë se sa një institucion. Mendoj që jemi të gjithë fajtor, familja, shoqëria, media, politika, rrjetet sociale, të gjitha nga pak, që kemi sjell të shoqëri që po jemi të dhunshëm në çdo aspekt. Jo vetëm tek dy të rinj, sepse ne kemi diskutuar shumë për Martinin, sepse ishte ai viktima. Por ai që e kryu këtë situatë edhe të ngjarje është po ashtu një fëmijë i mbrojtur keq, i sjell në këto rrethana që nëse do ta lësh edhe pak kohë të piqet, edhe të ti thuash dhe t'ja përcaktosh nëse do kishte arritur në këtë, do ishte reagim tjetër. Pak duhet parë edhe pak profili i 14 vjeçarit, sepse sigurisht për te i çdo gjë duket sikur është një sjellje për të cilën nuk e di nëse 14 vjeçari vërtet e ka kuptuar peshën edhe e ngjarjes për cilën edhe krimin që ka kryer, edhe nëse është rritur ashtu në atë lloj fryme apo e shohim si pasojë, nuk e di, të sjelljeve. Edison.
Megjithatë, ndalemi vetëm pak tek protesta dhe më pas do ta zgjerojmë të gjithë bisedën. Si e ke parë protestën sot? Prisje që të kishte më shumë reagim, ishte një reagim në a do të vazhdoj si protest? Shiko, në fakt problemi jonë me këto lloj ngjarje është kuptimin një farë normalizimi që prirëm të japim. Ne si shoqëri në fakt po përballemi vetëm muajin e fundit, Zdrela përmendi 6 vrarë, kuptimin aksidentalisht, shpesh edhe rastësisht, duke qenë edhe fëmijë në këtë rast mendoj se janë aksidentalisht sepse askush nuk është i vetëdijshëm për çfarë po bën. Ama problemi që ndron se ne këtë e kemi kthyer në një farë modeli shoqëror që na vjen nga lart poshtë, edhe kjo duhet thënë, jo vetëm për të kërkuar përgjegjësi, kuptimin që si sot bëm. Si vjen ky model? Shikoj, modeli vjen kuptimin që mos ta banalizojmë, po çka kur një kriminal, kuptimin, të bëhet deputet, ai është modeli që po i jepet shoqërisë. Çka kur një kriminal është më i respektuar në lagje sepse ka makinën më të shtrenjtë edhe ka pushtet. Kuptim, ai është modeli i cili po japim shoqërisë. Qoftë sigur një model, kuptimin, që i këndon gjithë ditës drogës, armës, edhe gjërave të kësaj natyre, ftohet nga kryeministri për të kënduar pikërisht këto këngë pas tubimeve të veta, kuptimin, ky është modeli që po japim shoqërisë. Edhe nuk është se duhet të tronditemi në momentin që kjo ndodh. Në fakt për mua është rasti, thjesht është rasti e keqe për familjen, për djalin, për gjithë që kjo ndodhi te Fanoli. Ky është një situatë normale në çdo shkollë nënvjeçare dhe gjimnaz shqiptar. Ne si është normale? Shikoj që është normale. Normale është kuptimi që ne i flasim njëri tjetrit me agresivitet, ne përballemi përdit me sfida në rrjetet sociale, në kuptimin ku drejt njëri tjetrit do e vras, do e pres. Ne po të takohemi diku. Edhe ky lloj tensioni shoqëror, kuptimin, thjesht ka momente në cilat shkarkohet pa e kuptuar. Edhe duket qenë se ne ju kemi dhënë këtë lloj modele këtyre. Nuk kemi aspirata për të bërë as aktor, as gazetar të mirë. Nuk kemi aspirata as për të bërë futbollist të mirë. Kush janë modelet e suksesit që ne sot i kemi ofruar kësaj shoqërie? Sa pedagog, sa profesor të mirë, sa studiues njohin nxënësit sot? Nuk njohin. Sa këngëtar, mund të thënë që ja kanë dalë me vërtet me zërin e tyre? Njohin nxënësit. Është kjo një ndodhi vetëm në Shqipëri apo një situatë që ne e shohim vetëm në Shqipëri apo po merr gjithë? Nëse mund të përgjigjem. Po, në fakt, kjo është një pyetje shumë e vënd, sepse ky është një lloj modeli, në kuptimin që ti mund ta gjesh kudo. Edhe jam krejt dakord me këtë. Ama ne kemi edhe alternativa ndaj këtij modeli. Në një vend ku ti nuk ke alternativë ndaj krimit. Se kriminalitet ka kudo. Ama në radhë parë kriminaliteti nuk amnistohet, kuptimin. Ne e ndajmë që është e keqe. Kuptimin, shikon, disa njerëz zgjedhin atë rrugë, ama e gjithë shoqëria i gjykon ata. Jo i mirëpret dhe i përqafon dhe madje i bën edhe shumë model shoqëror që gjithë tjerë ndjekin. Këtu pra është, ne bëjmë thua, këtu është model, shtojmë akoma dhe më shumë. Është, sepse jemi shoqëria. Këtu është dështimi në një farë mënyrë i kësaj shoqërie. Po për mua, kuptimin, prapë duhet vendos gishtë që ky dështim na vjen nga lart poshtë, nga njerëz që kanë më shumë përgjegjësi te njerëzit që kanë më pak përgjegjësi. Mundin, për mua, me modelin mund të vijë nga lart poshtë në aspektin politik, nëse do e quajmë kështu. Por ama lart poshtë mund të jetë edhe një edhe në aspektin familjar. Pra, ti edhe në familjen tënde ke një baba, ke nënën, motra, vllai më i madh etj etj. Pra ka një lloj hierarkie pa e kuptuar. Tani kjo hierarki ndihet, pra kjo metodë ndihet edhe në familje apo ndihet vetëm në politikë? Sepse dhe këta prindër që ne kemi sot janë si pasojë e sistemit që kanë qenë më përpara, edukimit të tyre. Të gjitha këto ndikojnë. Të gjitha. Ky është një element siç ti e the që nuk është vetëm shqiptar, do ishte marrëzit mendoj që është vetëm shqiptar. Është botror, është një gjë që e gjejmë edhe në vendet e tjera. Problemi që ndodh me shoqërinë tonë është se ne jemi një shoqëri e vogël. Pra nëse ndodh në shoqëri si Amerika, ku është e madhe, ku modelet janë ka të gjitha llojet e modeleve ku ti mund të përqafosh dhe gjesh veten. Në një shoqëri të vogël si Shqipëria, kjo të bëhet dominant dhe kjo të kthehet në model suksesi. Dhe kjo është një normalitet, e bëjnë të gjithë, nuk e ke dëgjuar në të gjithë diskutimet që ne bëjmë një shpërfaqje të fotove në rrjetet sociale që nuk është normale dhe ti ke një fjali që e bëjnë, ama e bëjnë të gjithë, pra ndaj e hodha, se e bëjnë të gjithë, pra një normalitet. Pra nëse ti e vë për të kërkuar jo një llogari, por nëse ti e thua që... Në këtë rast nuk duket, pra nuk është konceptuar normale nga kushdo vrasja e Martinit. Pasi ndodh, pasoja patjetër, sepse pasoja të çon të mendosh, po sikur ti je i mbir.
Po sikur të jetë vlla im. Aty kur vjen te pragu i shtëpisë ne jemi të gjithë gatshëm të reagojmë. Por nëse është që i ndodh dikujt tjetër, nëse ato 15 plagosjet që nuk kanë ndodhur për fatmir të shkojnë në viktima, ne kemi quajtur hajtmë se janë problema kalamajsh. Nuk pra, diskutojmë, nuk flasim, nuk komunikojmë. Dhe çfarë bëjmë ne? Presim të ketë ky reagim do vazhdoj, do ketë një diskutim, do hedhen shashka që le të mbyllet TikTok-u, le të bëhet kjo gjëja. Ka edhe një perceptim tjetër që kemi zgjidhje, do ndodhi 3 ditë edhe më pas do kaloj, nuk e di si është. Nuk diskutojmë, nuk shohim problemet nga vjen. Çfarë mund të përmirësojmë? E qartë. E kuptoj. Si deri la. Është shumë e vështirë të flasësh. Duart e kuqe janë simbolika e gjakut. Duart e kuqe, në fakt un kam zgjedhë marrë kështu sot, ashtu si qisha para Ministrisë Arsimit, jo sepse mendoj që vetëm Ministria Arsimit është përgjegjëse, por mendoj që Ministria Arsimit është një nga përgjegjësit më të mëdhaja për këtë krim që ka ndodhur. Sepse, si që kemi pa në këtë rast dhe në rastet të tjera, as institucion nuk e ka bërë punën e vetë si duhet. Pra ne sot nuk kemi asnjë deklaratë zyrtare mbi ngjarjen, nuk e dim çfarë ka ndodhur, asnjë institucion nuk thot që unë e bëra punën time si duhet, nuk kemi nga shkolla, nuk kemi nga Ministria e Arsimit, nuk kemi nga Ministria e Brendshme, nuk kemi nga policia. Se më ndonë që nuk del shkolla në një reagim? Unë nuk e di. Ose përfajsuesit e institucionet? Se nuk del shkolla në një reagim. Unë mendoj që pa përgjeshmëria që ne kemi normalizuar deri në faktin që ai që në fakt duhet mbante përgjegjësi dhe që është sjellur për të mbajtur përgjegjësi që është kryeministri i vendit, zgjidhjen e vet me jep vetëm për të mbyllë TikTok-un, duke anashkaluar të gjitha përgjegjësitë e veta si kryeministri i vendit, mendoj që kjo të bën të kuptosh shumë sepse institucionet që janë poshtë ti nuk dalin në një deklaratë. Po shkojmë në një situatë tjetër. E zëm se u rrëzua qeveria, ndryshoi dhe erdhi një qeveri tjetër. Pra, përtej një kryeministri apo një ministria. Çfarë ndodh? Mendon që do ketë... Mendoj, më thënë, dua ta kuptoj... Për te, dhe më thënë, në formën e aktivizmit, lidhet një ngjarje me një drejtues, me një institucion. Por, e zëm se ndryshohet ky person. Çfarë ndodh më pas? Dhe më thënë, ku e shohim ne? Ku çalon vërtet Shqipëria në raport? Unë jam krejt e bindur nëse më pyet personalisht, a e zgjidh dorëheqja e Ministres së Arsimit problematikon, sigurisht që nuk e zgjidh. E kuptoj. Ama ky është një hap për të thënë që dikush duhet të mbajë përgjegjësi për çfarë ka ndodhur dhe le të fillojmë nga mbajtja e përgjegjësisë këtu për të ndërtuar një model tjetër, pra një model që institucionet reagojnë dhe mbajnë përgjegjësi, një model tjetër për shkollat që duhet të reaguar të gjitha këto krime, ato që ne normalizojmë dhe themi ose janë kalamaj, ose janë sherrë, edhe ne jemi zënë dhe nuk i raportojmë ose nuk i bëjmë ndjekjen e tyre. Duhet kuptojnë që nuk është normale. Prindrit që i çojnë fëmijët e vet në shkollë dhe nuk interesohen fare mbi çfarë ndodh në shkollë, nuk kanë komunikim me fëmijët. Po, duhet që fillojnë, domethënë, kuptojnë që kjo nuk është normale. Domethënë, a ke ti një prind ose a të ka rastisur të gjesh një prind që të shkojë në shkollë ku ka ndodhur një problematikë e tillë dhe thotë është fëmia im që ka patur pjesë më të madhe të nuk po them të fajt, po të sjelljes së kësaj problematike. Ne kemi prindër që shkojnë dhe legjitimojnë gjithë veprimet e fëmijëve, që u hakrejnë mësuesve, mësuesit që pastaj duhet mbajnë peshën e instancave drejtuese. Pra kemi një përplasje fajësh, siç ndodh në gjitha komponentet e tjera të shoqërisë, vetëm për të gjetur një fajtor sa për të zgjidhur. Pra nuk shoh një prind që të bëj, duhet të ndalem pak të rasti i rrjeteve sociale. Para 10 viteve, sa po kështë filluar është përfaqja Facebooku, si rreti parë social. A e parë shikonim ne që do të vinte një shpërfaqje e tjilë rreteve sociale? Jo, dhe ne kemi qënë fëmi aso kohen. Ne nuk parashikojmë pas 10 vitesh se që do të dohtë. I me bjerë sot 5 vjeqë. Pas 10 vitesh, unë nuk e di që farë do të apërbale ardhëmja. Por unë si print kam dëtyrën të arrisë atë me identiteti, me karakterin që ajo të kuptoj, qëfar është e mirë, qëfar është e keqes, ajo përdorë, qëfar ato e përdorin. Nëse unë i them ti me bje, duhet të mbyllësh TikTok-un, sepse kjo të bëndëm, ajo nëse do i dalin rrjetet tjetër social, dhe nuk do di si cilët. Nëse unë rrisot ti me bje duke i thënë që këto gjëra do egzistojnë, sot mbyllet një gjë, vjen një tjetër, do të vjen një shpikë tjetër që sot nuk janë. Mirë, institucionet kanë sigurisht përgjegjësinë e tyre, sepse edhe konceptin tim nuk shoh që mos të dalë për shkak të drejtoresh shkolla. Të sqaroj për shembull se çfarë ka ndodhur. Por edhe sikur jam kurioz, ishte sot drejtoresha e shkollës në protest për nxënësin e saj? Unë nuk e di se si drejtoresha e shkollës ka bërë mësim normal dje.
dhe si ka bërë mësim normal sot. Unë nuk e konceptoj dot si për shembull. Si nuk i ka thirrur prindrit e asaj shkolle dhe për të thënë që ne kemi dështuar ta mbrojmë një fëmijë që është nxënës i jon. Kemi dështuar. Hajde flasim, hajde ulemi, hajde bëjmë bashkë të mbrojmë fëmijët e tjerë. Kishte si Dorela prindër fëmijësh nga Fanoli flas, për ata të cilët e kanë njohur edhe Martin. Të cilët e kanë pasur shumë të vështirë për të folur, sepse thash ngjarja ka qenë shokuese edhe për ne vetë. Ne dakord, shokuese është, po forcën duhet ta gjejmë edhe ne për të reaguar. Pa diskutim, por për mua si hap i parë, të cilët kanë qenë protest disa bashkë me fëmijët e tyre, ka qenë hap jashtëzakonisht pozitiv edhe që t'jep forcë. Pra, sigurisht që ka prindër të papërgjeshëm, dhe unë thua do ta rimar prapë këtë diskutim. Dhe unë mendoj që do ketë gjithmonë. Dhe ne prandaj kemi krijuar institucionet, sepse do ketë gjithmonë qytetarë të papërgjeshëm. Pra, do ketë gjithmonë prindër të papërgjeshëm. Ashtu si çka plot prindër të përgjeshëm. Por kush është rregullatori të gjithë këtyre marrëdhënieve? Pra nuk mundet që ne ta heqim fare, të kthehemi në pikën ku merremi vesh me fise me njëri tjetrin. Jo, prandaj kemi krijuar institucionet. Dhe institucionet nëse bëjnë punën e vet siç duhet, unë mendoj që do kemi shumë prindër të përgjeshëm dhe e gjitha kjo do ndryshojë. Po mirë, dakord, edhe prindërimi i papërgjeshëm e dison, pse vjen? A duhet këtë, domethënë, pse nuk kanë frikë dhe këta prindrit e papërgjeshëm? Jo. Ne po të flasim pse vjen prindërimi i papërgjeshëm, sepse dieu komentua po gjithashtu në studio që as një ndjesë nga familja e 14 vjeçarit që ka kryer krimin nuk ka patur. Domethënë, unë e kuptoj që kjo është e vështirë, se është një ngjarje shumë e vështirë. Po sido që tjetë, nuk ka ndoshta edhe një ndjesë publike ndaj familjes. Jo, ka shumë arsye pse ne gjejmë prindër të papërgjeshëm, është prej të sistemit edukues që ne kemi pasur, prej të modelet e prindërve që ne kemi promovuar. Sot, këtu mund zgjerohemi sa duam. Ama konteksti historik, po sigurisht gjitha. Ama prap kuptimin, po të jemi për të kërkuar përgjegjësi, ne shiko pse ndodhin protestat. Protestat për mua, e kësaj natyre, është bëhet një për t'i treguar institucionit që jemi, ne jemi aty. Ne jemi për t'i treguar njëri tjetrit si aktivist që prit, se dhe kjo shoqëri reagon. Pavarësisht se ne shpesh herë themi që nuk reagon. Po ne jemi edhe për të parë njëri tjetrin, si prindër, si familjar, për të thënë prit, se në sa gjëra duhet reaguar dhe duhet të mbot. Pra dhe protestat, si akt qytetar, i rrisin prindrit e papërgjeshëm dhe potencialisht mund t'i bëjmë prindrit e përgjeshëm. Sa për t'ju kthyer në kuptimin prap pikës mbi mbylljen e TikTok-ut ose këtyre gjërave. Shiko, ne e kemi provuar, si më thonë, domethënë ka dy metoda, është kjo metoda e gomarit, kam xhiku dhe karrota. Ne e kemi përdorur paktën gjatë regjimit kaluar metodën e kam xhikut. Ne kemi provuar përmes ndalimit, përmes represionit. Ama njeriu si qenie nuk mund t'ia ndalosh gjërat. Ne njerëzit dhe fëmijëve duhet t'ju japim alternativa. Jo, pse nuk e kemi ne si shoqëri për shembull lumturinë? Fakti që ne jemi vetëm 2.4 milion, po i referohemi censusit. Dhe ti gjithmonë mendon që në një kompani të vogël, po e marrim edhe në raport pune, ti thua, një kompani që është më e vogël është gjithmonë më e mbledhur, është më familjare. Ndërkohë në këtë shoqërinë tonë me 2.4 milion banorë, ti dëgjosh çdo ditë vetëm për vrasje dhe prerje dhe sot rastin e 20 vjeçarit që ne. Në një shoqëri dhe kontekst historik kulturor Flor shumë të mbyllur, të më thëmë, deri para pak vitesh, ne kemi patur një dhunim frike, si që e thamë të panel, të mos zgjedhurit, dakor, po edhe Çekia ka patur të njëjtë rast si ne, po ti nuk dëgjon lajme, ose të paktën nuk depërtojnë deri tek ne, ose të marri vëmendje ndërkombëtare, për shkak. Prap, më fal, a mundem? Prap, nëse do na duhet të japim një lloj shpjegimi të shpejt, se nuk kemi shumë të shpejt kuptimin. Jo, prap, unë dua të kam ngulte modelet që ne kemi promovuar. Unë mos të harrojmë se në 2015 ndodhi kanabizimi total i vendit. Po edhe këto modele ne i kemi zgjedhur, Edison, apo jo? Këtu ha pak debat, kuptimin, a kemi qenë ne plotësisht lirë për të zgjedhur këto modele? Shiko, ti mund të thua, shiko, se cili prej nesh mund të ishte përfunduar vrasës, kriminal, pse ne jemi këtu? Pyetja nuk është kjo, pyetja është pse nuk ka më shumë si njerëz modele të mira. Pikërisht pra. Modele të mira dhe mbi të gjitha pse nuk promovohen këto modele të mira. Për mua prap jam te alternativat, ne fëmijëve duhet t'ju japim alternativa të ndryshme. Po. Unë nuk jam për të bllokuar këto gjëra. TikTok edhe Snapchat, pra e ke për reagimin e kryeministit. Asnjë lloj gjëje, nuk zgjidhen gjërat përmes ndalimit. Tjetra është ne duhet të krijojmë modele të mira. Modele të mira qoftë edhe institucionale. Nëse kjo ministre e arsimit, nëse kjo drejtoresh shkolle, nëse policia e shtetit, po prit. Ne kemi dështuar t'ja mbrojmë jetën këtij. Ama ne jemi të gatshëm për të reflektuar për jetën e gjithë secilit që mund të merren potencialisht nesër.
Ne duam të bëjmë një lloj diskutimi masiv për cilat janë gjërat që nuk shkojnë në shoqëri. Ministri i Arsimit që sot dërhiqet. Mbaron punë. Kjo është pa negocueshme. Ne kemi patur asnjë raakordim në fakt shumë të mirë edhe në lidhje me vetëm ta mbaroj. Mundimin. Shikoj. Jo se doja ta shtoja në bisedë me ty. Edhe unë te kjo. Mundimin. Shikoj. Nëse ne do i marrim gjitha institucionet atë ditë kurtimin. Nëse pat kishte deklarata fëmia ishte jashtë shkolle, thikën nuk e kishte futur në shkollë, pra ne merremi me një far adresimi të fajit të teatrit, shpejt, kuptimin të shpejt. Ama ne duhet kuptojmë që në fakt as vetëm familja vet nuk e zgjidh të gjë. As vetëm shkolla vet nuk e zgjidh të gjë. Duhet një farë rakordimi i gjithave bashk. Ne nuk kemi komunikim. Prindrit sot e kanë humbur komunikimin me fëmijën, do shtrohet pyetja pse? Pra se ne nuk kemi pas kohë me shtrohet këto pyetje, sepse prindi sot detyrohet të punojë dy punë që ti plotësoj të mirat materiale që kjo shoqëri i ka normalizuar për një fëmijë, që një fëmijë, ku diun në klasë 7, të ketë iPhone-in e fundit, nuk duhet më qenë normale. Pa ma edhe vetë prindrit janë shantazhuar nga kush, nga nxënësi tjetër që e ka telefonin. Jo, se jemi shoqëri edhe e vogël, jemi shoqëri edhe e vogël se duhet prej këtyre gratë. Se duhet të kemë un presionin se ka fëmia tjetër iPhone-in e fundit. Se ne konkurrojmë në vend i vogël, këtu konkurrohet për çdo gjë, pa nuk ka një hierarki që ti mund të kesh një model tjetër të rriturit, të zgjedhurit të karrierës, të përfitimit dhe të materialeve, se ne njerëz jemi, patjetër secili nga ne ka ambicie për të pasur gjëra materiale. Dhe punon për të marrë atë në fund të muajit. Ti shkon dhe merr modelin e Florës që zgjod çdo ditë në orën 5 që vjen, çdo ditë do apo s'do në punë, apo do marrësh të këtij çunit që e ka bërë shpejt të gjën, edhe ta bëj dhe unë se kështu është më mirë. Pra tek ky problem jemi, nëse vjen tek sot të rinjt. Dhe pastaj problemi është edhe i moshës shumë delikate. Shiko, këto krime do të ndodhin edhe kur të jenë 30-40, sepse do kenë zgjedhje. Do të zgjedhë, ka njerëz që zgjedhin të jenë të ligjt, të qinj, që zgjedhin të jenë vrasës, hajdut, nuk e di. Por 14 vjeçar janë vetëm prej e këti sistemi, prej e kësaj shoqërie. Pra unë refuzoj të mendoj që ai djaloshi ka patur qëllim real të jetë vrasës 14 vjeç. Më thonë, nuk ma nxoh mendimi i një njeriu logjik të ketë. Po mungesa e pendesës, ashtu siç ka qarkulluar dhe në media? Po vjen ti është shoku, ne nuk e dim, domethënë, ne marrim vetëm një informacion të kufizuar. Janë gjithë efekt ansorë të kësaj. Një video e cila ka qarkulluar sot, dua ta di a është tek kësaj protesta apo jo. Ju keni qenë në protest, kështu që është një video e një personi në Ministrinë e Arsimit, më ndihmoni regjia të lutem, i cili duket se ka një reagim me pra me protestuesit. Është e sotshme? Po. Çfarë ka ndodhur konkretisht nëse mbëni dot një përmbledhje të? Unë me thënë drejtën nuk asë kam vënë re fare si reagim. Me sa kuptoj edhe me sa kemi diskutuar me njëri tjetrit, ka qenë një debat me protestuesit si një farë acarimi ndaj protestës që po zhvillohej, që për mua në fakt është reagimi i kundërt, absolutisht krejt i kundërt i asaj që duhet bënte çdo funksionar i asaj ministrie, që minimalisht të heshte, minimalisht të kthehej mbrapa tek funksioni që ka dhe të thoshte prit pak kush është përgjegjësia ime dhe çfarë mund të bëj më mirë. Ndërkohë nga ana tjetër ne kemi këtë model arrogant pushteti i cili thotë dhe mos e bëj protestë. Domethënë pra nuk është se keni dëgjuar se çfarë ka shprehur, doja ndoshta për të bërë edhe një sqarim. Ishte pasi ka përfunduar protesta. Në fakt dua të them Flor që asu nuk e kam vënë re në këtë moment. Protesta ishte ndryshe nga gjithë protestat e tjera, kuptohet edhe për shkak të një protestë shumë e përlotur. Shumë e vështirë, domethënë, ishte e vështirë nga fanoli deri tek ministria ishte i gjitha sa i turme e heshtur. Domethënë nuk dëgjoje përveç se lotëve që i shije apo ftyrave që dukeshin ndonjëherë aq e vështirë ishte si protesta, dukeshin sikur nuk po gjen më shpresë. Do të thonë ishte vetëm momenti kur filluam të flasim, pastaj të mbanin fjalimet ata që folën, sepse dukej si, ishte realisht e vështirë për ta përjetuar. Do thonë një mungesë dëshirë për të folur, ndoshta edhe për të diskutuar gjë që pra ishte një heshtje e cila zgjati më shumë se sa një minutë, pra një heshtje zie. Që sjell një ngjarje e tillë. Po për sa i përket personave, ishte edhe një vajzë e cila ishte nga klasa e Martinit, në Mosgaboj, e cila domethënë leximi i mesazhit të nënës, siç ti e përmendë, vajza që ishte mikesha e Martinit që ishin jashtëzakonisht shumë të dhimbshme edhe si momente. Po. Si do rile, keni lënë edhe njollat e durve në ministri? Shenjën tuaj.
Shenjën tonë, në fakt, disa për nesh pjesa më e madhe janë vendosur nga shok, shoqe, apo nxënës të shkollave të mesme dhe nënvjeçare, sepse me aq komunikim sa pata me ta, ata ndjen të pasigurt. Ashtu si që ne ndjemi të pasigurt, si që unë ndjeme pasigurt për tim vla, i cili është të dytë gjimnaz, ata ndjen pasigurt për veten e vetë në shkollat ku janë. Kështu që a ishte reagimi, mendoj unë, më normal, më spontan, me gjitha të shumë i dhimshëm për ta parë. Do me thënë, ne jemi duke folur gjithkohë se si ti inkurajojmë të rinë që ta duan shkollën, ta duan arsimin, të duan të marrë një profesion, të duan të bëhen profesionistë të dalluar nesër, të shërbejnë shoqërisë tyre. Ndërkohë që jemi duke dhënë çdo arsye të mundshme për të mos e bërë këtë gjë. Sot shoqëria jonë i jep të retrinve çdo arsye për të mos shkuar në shkollë, për të mos u bërë një profesionist, për të marrë rrugën më të shkurtër që i bën ata kriminal që 14 vjeç. Duhet doja diçka edhe për protestën. Ne, në fakt, edhe kur po flisnim, çfarë duhet bënim tek Shpanoli, asnjëri nga ne nuk kishte asnjë ide përveç heshtjes. Por prezenca jonë tek Fanoli sot, edhe ashtu në mënyrë të heshtur, ishte më shumë ishte një lloj reagimi, ishte më shumë një mesazh për mua ndaj atyre nxënësve dhe të gjithë nxënësve. Në këtë vend dhe në këtë shoqëri ka njerëz që thonë kjo nuk kishte është normale. Kishte nxënës jashtë? Po. Ka pasur nxënës jashtë, dhe ne ishim aty për të thënë këtë gjë. Ne jemi këtu, flisni me ne. Mos keni frikë të tregoni nëse kërcënoheni, nëse bullizoheni, mos keni frikë. Ndoshta zysha nuk do ju dëgjojë, ndoshta drejtoresha s'do reagoj. Por ka njerëz të tjerë, flisni me prindin, flisni me shoqen, flisni kë, sepse nëse ne vazhdojmë heshtim, çfarë do prodhojmë është më shumë kriminal dhe më shumë vrasës, që është e tmerrshme. Edhe ndërkohë që e them, më duket absurde që kjo është normalja që jemi duke parë. Florë, do doja vetëm toja diçka. Midis gjithë atyre nxënësve, mësuesve, prindërve, ka absolutisht nxënës të jashtëzakonshëm që ndoshta nuk i japim asnjërit në ne z, sepse merremi përgjithsisht me ndodhite e shumtuar dhe të këqija. Ka mësues të cilët bëjnë punë të jashtëzakonshme dhe nuk do më pëlqente se ndodh raste kur ne vendosim duart drejt mjekëve, ndaj mësuesve, ndaj prindërve. Mes tyre pa tjetër ka nga ata që neglizhojnë, pa tjetër. Por ka nga ata që bëjnë punë kolosale. Ka raste të jashtëzakonshme që nuk përflitet. Edhe rasti Martinit nëse do ishte ndaluar. Asnjëri nga ne nuk do ishte sot duke biseduar. Po, po. Dhe ka raste që duke folur për këtë temë. Që absolutisht do ishte një temë e cila nuk do të ndiqe, do thonë njerëzit për çfarë organizohet. Ndoshta edhe me jo me shumë mundësi, jo me shumë nuk ju kemi lënë shumë halka për të bërë gjëra të mira. Ne jemi prindër dhe shkojmë t'i hakrrejemi mësuesit a thua se çdo gjë do e zgjidhja i me një shkop magjik apo ku diun. Pra mes tyre ka njerëz të jashtëzakonshëm që bëjnë luftën e tyre çdo ditë për këtë vend. Edhe nuk do doja që një ndodhi e keqe, e vështirë na bënte ne që themi çdo gjë këtu ka marr fund. Gjithmonë ka shpresë, gjithmonë ka mundësi për të përmirësuar. Rastet të tilla do duhet vetëm të na bëjnë të reflektojmë çfarë ne duhet ndryshojmë, secili nga ne. Po shija pak të dënda edhe momentin e tezës së Martinit, ka qenë një moment shumë i vështirë, nuk e di kush ka qenë aty pranë, ndonjëri prej jush gjatë atij momenti, besoj shumë e vështirë edhe për të për të folur. Absolutisht, për mua ka qenë jashtëzakonshme një herë fakti që ata e kanë gjetur forcën edhe në këto momente që se cili nga ne është tronditur pa pasur një lidhje të afërt me djalin e ndjerë, imaginoj një familjar për mua është akti më i fuqishëm që ata mund të bënin sot. Dhe pavarësisht, unë e vetëm një gjë që dëgjoja nga zëri sa ishte duam drejtësi për djalin. Edhe kjo është një gjë të cilën ne nuk duhet të harrojmë. Pra, pavarësisht çfarë ka ndodhur... Po, përfundoj si drejt? Pavarësisht çfarë ka ndodhur... Duhet kërkuar drejtësi. Dhe drejtësia fillon duke mbajtur përgjegjësi çdo institucion i cili ka dështuar ta mbroj atë djalë dhe të tjerët si ai. Kështu që për mua, si më thon, kaq mendoj që është e vetmja gjë që mund të thuhet sot. Ajo që ka ndodhur është e tmerrshme, ama ja kemi borxh edhe atij i cili nuk është më, po edhe vetes tonë, që të bëjmë drejtësi për të rast. Mënyrë që të mos kemi raste të tjera, sepse frika ime është nëse nuk ka asnjë përgjegjës për këtë që ka ndodhur.
Në qoftë se askush nuk ikon, askush nuk do rriqet dhe askush nuk flet mbi këtë gjë, u mendoj që s'do kaloj shumë dhe do kemi viktime të tjera. E kuptoj. Edison, për ta mbyllur bashk, sepse jemi në fund në fakt të temës, unë doja të diskutoj edhe një element përmendi drejtësinë si Dorela dhe në një ndër pankartat ishte kërkojnë drejtësi për Martinin. Për te drejtësisë së institucioneve, është përfolur gjithashtu në media, ndoshta edhe si aktivist dua të të pyes, edhe fakti që të dyja familjet janë veriore dhe kanun, apo vetgjysie që ndodhë shpesh në zonat veriore. Sa e vështirë, domethënë, është ky momenti i mungesës së drejtësisë, 2DM, 14 vjeçar, bashkëmoshatar, që futen në një konflikt, njëri i cili është i vdekur, tjetri i cili do të gjykohet? Shiko, në fakt për mua, fatkeqësia është kjo, e kam dëgjuar që është përfol media, po kjo është artikuluar nga shefi i policisë që ishte mbrëmë i ftuar në njërin prej studioveve televizive. Dhe ai, kjo është fatkeqësi që një shef, një drejtor institucioni, ta zhbëjë totalisht raportin e vet me shoqërinë, raportin e vet me pozicionin e punës, se ka pikërisht për të ndaluar këtë gjë, edhe thotë shikoj se këta njerëzit atje jashtë nesh, që jemi institucioni që kemi përgjegjësi për ta, mund të bëjnë edhe këtë gjë. Unë, edhe shteti vet në këtë moment në mënyrë krejt pavetdijshme deklaron fundin ose mos ekzistencën e vet. Kjo është tragjike. Qartë, e kuptoj. Tani për të thënë diçka vetëm për nxënësit si që ishin sot, kuptimin për ta mbyllim, sot në fakt më kam pas sa dush adoleshent, kuptimin që nga klasa e 8 deri në vit 3 që kanë qenë protestë. Edhe fakti që ata kishin ardhur, kuptimin edhe pa i thirrë ne, sepse kush ishim ne fundja që ti thrisnim, më tregon që ata janë qartazi kundër këtij modeli. Ama ata janë duke ardhur aty, duke na u drejtuar neve si më të rritur, duke u drejtuar institucioneve për modele dhe alternativa krejt ndryshme nga këto që ne ju kemi thënë. Edhe më spaku është dorëheqja e ministres. Ne arrestuam edhe disa kërkesa, në kuptimin pavarësisht se situata ishte goxha e rëndë, nëse do mund të ti lexoj edhe. Po, shpejt e shpejt që ti kemi ti paraqesim. Standardi i Bashkimit Evropian për buxhetin për arsimin është 5%. Ne kemi 3%. Që do thotë ne kemi marginalizuar arsimin. Ne kemi lënë si diçka dytësore. E para, ne kemi një psikolog për 500 nxënës. Imagjinoni ju se çfarë mund të bëjë një psikolog me 500 nxënës. Ndërkohë që standardi i Bashkimit Evropian është 1 me 200, dhe kjo është kërkesa jonë. E qartë. Qëndrimi i nxënësve tek ne, kuptimin, kur mungonim secili prej nesh ka qenë, të nxjerrin 10 e gjys, të nxjerrin 12, të nxjerrin 10 e gjys, ndërkohë që shumica e prindërve punojnë deri në orën 4. Duhet të kthejmë shkollat full time, që ti bëjmë të paktën ato ambiente sociale, domethënë që nxënësit mos jenë aty vetëm në kohën kur kanë për të mësuar, po të kenë edhe gjëra të tjera për të ndarë me njëri tjetrin. Duhet patjetër shkolla deri në orën 4. Po, edhe diçka që neve na vëmë edhe kështu. Duhet të hiqen telefonat gjatë mësimit. Duhet të jetë rregull. Tani më kjo nuk është liria për të cilën ne flasim që ne nuk mund ta pengojmë. Po, telefonat gjatë orarit mësimor duhet lihen jashtë. Kjo gjë është shumë e rëndësishme. Duhet të kemi si shtet një monitorim të platformave virtuale për personat 9-18 vjeç. Nuk mund ta shmangim përgjegjësinë përmes një ditë bukur ne dalim edhe tentojmë ti mbyllim. Duhet kemi një oficer policie për çdo. Do një koment që ishte shumë i rëndësishëm, do kemi një oficer policie për çdo shkollë. Do lidhet akaunti edhe me kartë identiteti, ëh? Sigurisht mos patur mas ato akaunte fake që ka alternativa sa duash për ta bërë këtë. Mjafton vullneti dhe dëshira për ta paktë shoqëri pak më të mirë se sa që është sot. Kështu që këto ishin disa prej kërkesave që ne kemi. Unë falenderoj shumë që ishit sot. Faleminderit Denat, faleminderit Edison, faleminderit Sidorela. Do të shohim se si do të vazhdojë edhe reagimi nëse do të ketë një protestë. Ne do jemi. O mund ta lajmërojë e fundit në falë se mbase të prova. Shiko, ne kemi kërkuar dorëheqjen e ministrës arsimit. Përveç kësaj, ne kemi lajmëruar se do të jemi ditën e hënë, nëse kjo nuk ka ndodhur, në orën 5 pas dite, që të kemi mundësi që edhe prindrit që janë pun, e di nga thane dhe neve. Pa funësisht njërës që më kanë shkruar që do të dorë në pishe. Prindrit, gjithë qytetarët, po edhe nxënësit, më kanë kapur veç, pas më kanë thënë, shiko, ne jemi mësim, a mund mos e lëmë mësimin, po të vim në orën 5 në protest, kështu që ditën e hënë, është detyrë qytetare. Në që se më ka reagim, sigurisht, është detyrë qytetare, e se cilit prej nesh, e gjdo prindi që është aty në shpi, e gjdo fëmije që potencialisht e ka pas shok atë, kuptimin, të jetë para Ministrisë Arsimit për të kërkuar përgjegjësi të dorëheqjes.